Publicisti Veton Suroj ka komentuar lëvizjet që i bën institucionet e vendit në orët e fundit një ditë para datës 17 maj, në tentim për t'i bindur qendrat evropiane që ta japin dritën e gjelbër që Kosova të hynë rendite për antarësimin. Ai ka thënë se letra që ka dërguar kryediplomatja Gorvalla në adresë të AP të Kije ka pasur shkarje të mëdha. Letra dërguar nga MPJ-ja mendoi se ka pasur shkarje të mëdha që nga adresimi te kush është dërguar deri te formulimet e deri tek mënyra, koha do të thotë, ka qenë letra e gabuar në kohë të gabuar me përmbajtje të gabuar, po theme gabuar nuk është dashur të ndodh. Akt që ka ndodh dhe tash i ka reperkusionet e veta. Ato kanë të bëjnë me perceptimin që kanë palë ndaj veprimeve që i bën Kosova. Tash duhet të merremi edhe me perceptimet për këto veprime. Ky problem nuk zhduket nga vetvetja, ka thënë ai. Suroj ka theksuar se drafti është dashur të dërgohet nga presidenti Osmani, duke pohuar se ky nuk është vetëm mendimi i tij, por ka rrjedhur dhe ka konsultimet me diplomat. Brenda rregullorës së gjykatës kushtetuese, ekziston një detyrim që palët i përgjigjen gjykatës mbi zbatueshmërinë e vendimeve, meqense vendimi 2015-s nuk është zbatuar e drejtash ka pasur proces negociator, ka ekzistuar forma e tillë e korrespondencës që do ta fuste brenda një kanali zyrtar komunikimin lidhur me këtë çështje. Kjo do të nënkuptonte që gjykata të vlerësonte a është apo jo në përputhje me aktgjykimin e 2015-s. Mendoj se kjo ishte forma më e mirë, e së është vetëm mendimi im personal, por jam konsultuar dhe me sfera të tjera, përfshira të diplomatike. Po të ndërmerre ky veprim, besoj se sot do të ishim antar të Kijes, ka thënë ai.